tani e thesë. Me çfarë mesazh do të kapeni? Ky ka ardhur nga Shqipëria. Nga Lushnja. Nga njerëzit e nusjes Gramozit dhe tani jemi në përfundim. Tani do bëjmë parashikime dhe kohës. E kohës e të luftës. Ka lufta po s'ka? Greqia dhe Alekun. Pa që ka. Fukaralekun do të heqim. I nati në kanë. Puna do nashtohet. A të e dhoj. Kryesori. Tani. O qeros. Po atë. Kalosin. Tha i në kalos lene. O dhe Theos vojthos. Kjo është ka poshë Shqipëris, kjo është Shqipëris. Shqi nuk ka. Qjeli duhet me leve. Deri në datë 30 njërë, kjo e tregojnë pashe. Ato që po më hakë më. Eno. Qaraj. Tani na një... Tani flamoj një më shumë në unë. Njëre flamoj në që dalë. Opa. Po një vetëm për këto. Kush pje, kush pje. Marë një në Po fletë. Pashë ka thonë ndaj për mua, ndaj për mua aty. Ha. Ky ka pos. Jo, si ndet në to karamele të fundit. Shlugu. E jo. Sigur që e dora ti apo. Edhe nuk ka tre ditë që zero. Karamela. Si që ju ato aty. Tani është edhe vika pos nga Shqipëria dhe tani në Kresë. E pa besim. Ka gjë rrau faktikisht, këtu në vjen një grua shtazanë djelë. Lala, filës. Lala. Mos ka të dhona një gjenë të rëmaj, po e ma. Ani ti je që këne vrikë, po gjenë zemë nuk jeti. Ja. Dhe të mirë ajte i të njësë. Po se pito të tërën, po se pito të tërën. Po kohën në një, do e të vrejnë të ushë, më pjerë po dojë. Po. Ne s'kemi që vrejnë. Ambrela do të matë në vete. Ja, djallë. Djallë e sotë. Në rojë. Në rojë. Në rojë. Në rojë.